Për çfarë ju krahasoni mos e shumti? Miqtë e babait tuaj që e kanë parë atë në politikë me të. Për çfarë më krahasoni? Por me çfarë më krahasoni deri diku, po me çfarë do doja unë që të ngjaja më shumë? Është të kem zemrën e tij, pra fuqinë e tij në të folur, në veprim, ndihmoj njerëzit, të jem njerëj i mirë si ai. Pra, një lloj fuqie si njeri, por i mirë. Më kupton? Kjo. Pra ai ka qenë njeri i fuqishëm, po e thjeshtsoj shumë, por një njeri që kishte peshë, po ishte njeri shumë i mirë në fund ditës. Dhe unë këtu do kisha shumë qef që të ngjaj, dhe mundohem që të ngjaj sa më shumë. Cila është ajo gjë që në fakt, okay, ti e përmendë, por një gjë tjetër, një veti, një virtyt që ti e di që nuk e ke? Por do doje shumë që ta merrje prej ta kishe penën. Nuk e kam, nuk mund të them se e kam penën e tij ose veshin e tij muzikor. Pa i ka qenë jam munduar pak në fëmijëri, por që nuk bën për ty. Jo se nuk bën, unë nuk mundova. Nuk është se kisha shumë vesh muzikor. Ai ka qenë poet i shkëlqyer dhe muzikant i shkëlqyer. Këto veti do doje të kishe? Po pa tjetër që do doja të kisha, kush nuk do donë të kisha. Në aspektin e diskursit politik, diçka që do doja të merret pakti në të nëve të gjëve troç? Apo atë besoj se e kam, por ta thash, pra kjo hynë më shumë të pjesa e penës, a i bën të fjalimit shkëllqyre, a bën të... Duke qenë se a i kështë qenë dhe gazetar dhe kishtë shumë... Kishtë shumë aftësi në të shkruar. Edhe ti mund të ta kultivosh këtë gjë, nuk është një gjë që nuk arrihet, por është e lindur, por është e lindur. Është e lindur, unë mundohem, por që... Leo, në një si pjesë e Partisë Demokratike që je, a ke menduar në ndonjë herë si do ishte kjo parti, nëse në kryet saj do ishte Sokolov Dashi? Kjo është një pyetje që nuk është hera parë që ma bëjnë, nuk është hera parë që bëhet në studio televizive, dhe sigurisht nuk është hera parë që bëhet në për tavolinat, në për familje, në për demokrat. Kjo është një pyetje që ka 1001 përgjigje, po unë do t'ja vetëm një, ndryshe. Okej,